Po në të më përsi shumë fllad, pak si ftof shumë, a? Za puna 50-qës. Ka mundësi, puna 50. Hej, a dish më që gjithë kom ditë, gjithë kom thonë që nëntori, ka më po pare. Bravo. Faleminderit, Djali Axhës. Bravo. Respekt. Gjithë ke pas sytë e pisit, ta dish to. Faleminderit. Për që ato ki përparu. Veç pak, veç pak. A më do këta më the pis. Po. Ti mu u bone pis, më thona, puthe tokën dy herë. Pra më zbaj, gara. E, që më kusho, a që pasi? Ta kom la bëthën me qëtë. Puthe tokën tri herë. Puthe, puthe. Ai garë më më gju. Qu mas e vënu për punë, ecë mos më lodh. Qu. A që pasaj, Fol. unë nëpse kom po pare, unë e kom qef më më tajtu që shumë kitë tajtu ti mu ma herët. Mos më sill mirë me mu. Qashtu që shumë kitë tajtu, qashtu kom qef mu tajtu apet. Kish ki zanë, Kështu të kom tajtu. E vërtet. Majmuni i strellcit. Që, na ishto. Moj, mos ja gjo më njëherë. Vazhdo, vazhdo, ti vazhdo, në kohë, vazhdo. E, feqke elefanti, ftyra prisht, Ah, ftyra pa. majmunit. Perfekt, moj, është do. Qashtu, qashtu. O, nëntor, stupci. E, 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 ka dal, ka dal, mos e tepro, unë kom pak dinjitet, edhe po pyte me shti dorën n'xhep, mo me nxer para, lo. Mos e mlodh, mo. Hec. Nëntor, një asi. A më japish 2 euro, be? Po shka? Ta marr një byrek, mos ta prishi 200, si pe prishi, po shkojmë me një herë, dishti. Po i gojë të bo me mua, e zë mos më lodh far byreki. Edhe veç pak, ku pe din ti që shkon 200 me njëherë, ku ki pasi 200? E, 200 e parë, copë, Kosovë, unë e kom pru. Po mdej, se kom pru, pe kom zërë për bankomatit. Se në unë se pa ta marrë pension, ka 10 ka 20, ka 10 ka 20, ka 10 ka 20, 10, 20, shumë, but këtë pensionin mo. E harxhova desa shku në shtëpi. Po shkojnë e vërteta. E vërtet. Hej, komendos me të bo asistent jam personal, me të ngrit pozitë. Shkoj bje kjo tash. Për shembull, kur du me i WC ti me mi pru pallomat, më zgjidhën këpucat ti mi lidhi shtonjat, kur vjen me teshni ma qezish dorë, më thush ne dy herë, më të buka shumë kashore. Jo, mos e tepro, mos e tepro tash, mos e O, tepro. një, rri qështu ku je. Në dorë, në dorë mirë. Dhe i valakin e nonës unë. O, ai punë e madhe kjo, po ka punë e mirë, punë e Po lehtë. qysh so punë e mirë? Qysh pranoj shumë thonë veç faleminderit bashkëpunim, ditën e mirë. Po, qa është mirë, super. A gjithsej edhe ngom, e kam një kërkesë ekstra për ty. Fol. Shumë të ndihshme. Kosovarën ma trajtu mirë, me bo Kosovarën me trajtu keq. Vaj halli për ty. Ko më të borë cullak, dije. Ti me borë cullak tash unë me prit desa të bje borë me dalë cullak me najta? Po, jo more veç Kosovarën trajtoj mirë edhe çaq. Edhe ej, hes mos e vonu për punë, hes more, mos më lodh. Jo, ron, ron, shumë ron, e di, e di, këto sene që po më shtinë mi po këto rona, e ntrona, e noj, krejt suaj i kam gje mu, e s'ka kuptim. Tha, merr taret për mu, qysh bën nëntor, qysh nëntor me marrë taretën për ty. Tha, jo, tha, mama dorën kur teshi. Mama dorën ta maj në fijen për atë punë, po, hajt, jo shkun ma jaktën, jo lidh ma lidhësën. S'ka kuptim. Po i ka ka dajve, i ka ka dajve të vetë, i ka ka asaj nënës të vetë që i ka, si... Kjarkun e ka nënën, gjarkun. A e ke ditë një me ti që Shqipnia është ndër vendet e para që e ka pranu Kosovën si shtet pavarun dhe sovran? Po, e di. E ke dita? Po, mëre, po këtë e din këtë qenë? Jo, marrën koft mu, marrën koft mu që s'e kom ditë, sa e mësova këtë informacion. Po, valla, bash marrët koft, qysh mos me ditë këtë qenë? Tani, çka po bërtet, marrët koft, ka dalë pe kap malin, ai, çka punon ti? Una, pastrus. Pastrus? Po. A peshe, a peshe, ti që e ke ditë je pastrus, unë që s'e kom ditë punoj në zyre. Mirë, bravo të koft. Po dhe amo ti detyre ki marrë këtu më thonë, që i konë pak të naltë se pi bi gjoker. Ja, ja, unë nuk t'i qaj kom ty, unë tjetër kun ja qaj kom, se unë nuk punoj këtu, tjetër kun punoj. A një de po ti peshe ku po punoj unë, apo peshe që punoj në zyre? Po, bravo të koft. Normal, u bone ti, botha jote më... A bën një sekund, veç Po, pak se po më thirr shefi s'ka ma i miri në problem. botë. Tol, Kosovare si je? mirë ti si je. Mirë, ngom, ka munu kadeti basris rrugës, a vishi këtu zyre të shefi se dole jashtë, e hajde fshije tugin me gjoker. Po be unë ty po ta fshi tu, a i mirë ti? Po, a, Kosovare, faleminderit je larguar nga puna, faleminderit bashkëpunim. Që veç pak se u gudha pak, po vi me njëherë, që tash vi. U kry. Edhe ngom, më t'i dhon 500 euro, ma pish do tug. Hajde të tung tash. Hajde, ciao, tung. Me na falë se po më thirrin anë në zyre, ko me shku e printu diçka. Po, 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 Anita, shumë pozitat e mira i pas këtë ju këto. Po dhe për gjithçka më thirrin mu zakonisht. Po, po dhe mu më pëlqejnë shumë vajzat e mira që janë punëtore. Ti qa si koke? A po bre, faleminderit shumë. Unë e tash po shkoj, nashta ki me prit pak po s'vonona. Mirë, nëse të vyn xhokeri jem, merre se të vyn printon mirë. Ani dhe çka, s'e bëj unë kësi pune, unë e du tolin, plasti, Coftina një herë. Çka je tu bo, Haxhi Basri? Po kam angre diku, po, s'o kam, s'o kam, s'o kam ma shumë. Shkruj, biro, hec. Shkruj. Fol. Unë, Po du me bo një libër, Haxhi Basri, po du me bo një libër, edhe po du me, me qitë këtë jetën tem aty në libër, se jetës nuk pi dihet. Edhe kom bo pare si gjoja, edhe po du që njerëzit me pas këtë librin. Super. Shkruj. O veç ti fol unë shkruj. U kry. Edhe librit, po du, po du librit me ia lon titullin Libërthi i jetës Tolit. Veç pak, libër, në shkruj libër. Po po me th th, libërthi. Hajde. Unë Nëntor Elshani, i biri Nafijes, Po. i kom bo renës shumë si gjoja, në moshën 30 vjeçare. Si magari në moshën 30 vjeçare. Edhe nëna Nafije si një burrë shteti më ka mbrojt. Më ka mbrojt kur më kanë rreh gjinja. Fol, fol, pse u nale? Jo ma, s'u nala veç po menoj çka me, çka me shkru. Se, e, e, Po, vazhdo. Do me thonë, nëna Nafije na ka mbrojt neve shumë, unë e kom, a i shkuva aty unë e kom lind prill. Nëna Nafije, po, kom shku prill, 30 vjeçar, ki bo pare si magari. Si magari kom bo pare. Qashtu o. Ë, çka kom me thonë tjetër, çka kom me thonë? Se ti do që pastaj. E pa se u hi all më do vetja u. Kush be? U kam. Vazhdo. Mirë. Mirë. E, jeta jeme u kon shumë e vështirë, unë e kom hek shumë. Kom hongër dajak ka jom sill, më ka rreh nëna Nafije shpesh me thu për bellve. Unë e babaja kom dhënë thuprin e dy herë. Po, shkruaj edhe çto. Shkruaj edhe çto, se jetën e kom pas shumë të vështirë. Po. Qashtu? Se qëto sene du të m'i qitë në ditar. Po, ti nëntor, më fal që po të përzina pak, po ndoshta po këtu duhet me qitë kujtime të mira me axhin, jo kësi kujtime... Qysh more kujtime të mira, ai ditari o jeta e personale, unë qët jetë e kum pas, unë nuk muj me rrejt aty. Shkruj Basri, Shkruj. mos ha mut, shkruj Mos ha mut, Basri, mos ha mut, shkruj. Hec. Po, Nëna Nafije, O tol, o tol, ma i miri o loçka tetës ku ke vill ta fshi? O shpirti jem, nuk kom vill kërkune, po jam tu shkru ditarin e jetës teme, personale, a di që ma vonë mu shit me shumë kopje, edhe thash me të pasi që të ngatë mu inspiru ka pak, me ndalë mendimet e mira. Po, more unë që të të ditën rri me ty hec se kam problem. hec. Super. Që maje që to, po i veç pak, maje që to, po kom qef, po kom qef dhurat më t'i dhonë. Qysh bëj po kom qef? 150 euro! Po, 150 euro. E, unë që po shkruj. Ty veç fjalë të mira dhe fjalë me radije. Vazhdo, vazhdo shkruj aty. Ma e sto se, se po kom qef edhe qëto më t'i dhonë. Hec ti mos kqyr aty, mos kqyr, shkruj. A, një, a të vi unë ma vonë se e kam një aplikant më ka me që aty, vish ta kry. Jo, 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 aplikanti vjen shefi, tash mirët me to. Tash në thiri me kamerë shefin. Shkruj, nisja ti këse kam pak se më kom qef me këcy. Qashtu. Mos i nal, mos i nal, qashtu. Shkruj ti, Nëntor Elshani. Që, sot, hekja parë tolit lepa cent, pra bre kom qef diqysh se ka nisë me më trajtu mirë, po sillet ma mirë me mu, e ka një qasje pak ma ndryshe ndaj meje. Nese, me lënë bash bash pa cent unë s'ja fus, po pak, pak po më pëlqen diqysh se ka një farë sharmi. A, që Basrin, s'un e shoh me sy. Ma të llusum, që kjo fjala të llusum duket është turqisht, apo? E kisha pre. Kut, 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 shëku, që se për... What the... Bitch. A mu go, a i ra? Që që? What? Përshëndetje! O, si i motër? U, Motër? Më më fol. Po, çdo të më se, e, apo mundesh veç me dol ti kësh alteri kënina. Po pasha zotë për ftofti, më ka ro ftofti zere, më kam përzi pak edhe gjinit, qysh jeni a mirë? Mirë, mirë, po më fal, a punon ti këtu, a? A, jo. Jo, unë jo, në fakt e ki, ajo çika vjen masanej se... Po bre, po qëtu më kanë lonë me prit moti, ajo çika ke qëtu edhe heqi. Nëse s'ka s'vjen dikush, unë e kisha heq bile. A di çka, nuk punoj unë këtu, po hajt se po punoj. Që çka muj me të nimu, për çka je interesum dhe çka je ti kështu? Valla, unë jo, unë jam interesum për, për punë, me dal jashtë dikun, ku më paguhet mirë. Që që, në ne vëlli me paguhet, po normal. Kush ka qef me shku dikun ku s'paguhet mirë? E, po. Allah, e me mujtë me, me bo si pagesat mira. E kështu për zanati çka je ti? Unë jam pastrus. Po, pastroj shpia. Pastroj shpia prej A-s deri në Zh. Arë ta bëj, që qëto, me qëto dy durt mija. Fol, po, zë të pse nuk e kam fort me ty kështu, a dhe ma, S'pa muj më nalë. Vetë pak, të më sheli shalteri pak. Oh. Ha. Ha. Nuk kisha me ty se nashta e more gabim, po veç mu kesh kur thojnë njerëz ta bëj pas, ta pastroj shtëpinë, ta bëj arr, se dyqysh, arra nuk është e paq deke, po kur të çel dyqysh, hin mrena, do therra, do dal mashk, do Po, zoti. ajo nuk është arë, gështej është ajo. A po, ti po fol për gështej, unë po foli për arr. A, po mirë. E po te? E, për çka po të keshet, pra? Po po më keshet se nuk i thuhet pashllak me bo si arr, po ti thue vizlim, okull, të qysh, ajo e ka atë vetën. Po, po, po. Po de, tani dhe shumë mirë. Veç pak. Po më duket. E, më më folë se e kom që tash një thirrje Sahura, ja, pe që veç pja noli. E, cilin shtet je interesu me shku ti? Unë- Që veç pak, më falë. Falë se më thirrje apet, më bo më janë në herë, mas që natë nonë. Ha, birë. Shef, që bësh? Që është të nxonë me kli, kësi pac, e, kli, me një zoj, e, fal, bir, bir, se pak, që? Që kjo zotnia ka ardhë me apliku për punë. Hajt tash, shimi ma vonë. Ti mu po pëthu ma vona, je i pushuar nga puna, faleminderit në bashkëpunim. Ka gjë bir, po kada mësë nëzej, ani që shprehu lireshëm. E, Fal. O shef, ngom, Basrin e ka munu kerri edhe ka hongër peshk me djath, edhe u helmu e ka bo nevojën zyre të ti. Hec pastroj me gjoker. Ma vlovi ja, ma poshtë zotin. Hec me njerëz se qes pi punës dhe urgjent. A bën me bir, thuj Basris, ka pi që ty do pas qovra një të fshin vetë dresje, unë pa qyshë në një mort me këtë përpës. Ti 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 ti. Ane bir, ane, hajt. E... Veç pak. Ti pastrusa? Po. Ha. Ja, diçka. Më thirri ky kolegu jam i doshtun tash është shefi, me shku me bo një farë lloj pastrimi aty të lehtë, veç po shkoj pe vroj edhe kthejna më nera, bën. Ja, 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 mos e, ja, ja, mos e Tash, vroj. ja, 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 nuk muj. Ngo, ngo, mos e vroj. Për me vroj, mos e vroj, veç nuk shkon hiq. Ulo, nuk shkon hiq. Po jo, shumë mirë, pasha zotin kur shkoj, le të rrëq aty, le të bëhet pa qavër këtu, ka tas, veç pak. Ti pastrus, a? Po. Ani, a të shkoj unë ta pastroj? Për qatë punë, për qatë punë jam unë. Po, të po nësë, hajt lovi, veç pak me nalo. Ku po shkon? Ulo aty, një me. Edhe që kjo pozit punës që më ka met, po të më marrë. Me të me hi unë të nxonë dhe thanë unë me met rrugë atje me qenë. Jo, kur nuk e ki njet me shkue. U, e di çka, hajt lovjem, hajt lovjem, çka kam unë, hajt se punoj qëtu unë me, me klientat, nis, veç pak. Ulo, jo nalu. E di çka, po shkoj unë, nuk pe vroj, Me mgu mu, veç e plagos. po thua, po, veç pe therri, edhe u kry. U kry. Ti thirre ambulancën, thirre policin, thuj, e ka therr pe zemrës plast. U kry. E prejani shpotit, patin shovatin. Pastaj një ditë, baba im u nervozua shumë me mua, ka nxjerrë rrypin e lëkurës, që i thojnë kozhni, edhe më ka rrehur bëdhve. Motra Gie pas filluar që të që qesh, kurse nëna Nafie pas filluar të qaj sepse ju pa ta dhimbsur unë. Unë. Qysh unë? Pse ty të ka rreh babaja ma? Unë, jo, veç që përfundova fjalë këto që tha ti unë, shkujta, unë. Ani ka dalë mashka, po më përsërit fjalë. Vazhdojmë në tur, hec. Vazhdojmë. Ta, ta ku meta tash? Metet e baba jot ku të ka rreh bythve. Që ty? Po, ani dhe më ka rreh bëdhve babai. Po. E, e, Kosovare e loti. Sa dush. O kam vjen më një edhe pak o me vjell, po ndonë. Ani, ani, mo, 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 mos vjell. F- Vjell tek e fundit, vjell se vjen shefi tash e pazdron, që që apo që s'ka hija se ku po telefonën e. Që kur vjen deri 3? 3 2 1 S'po vjen. Nëse vazhdojmë na. Hajde Haxhi Basri. Ë, ku metëm? Metëm te baba jot ku të ka rejt dhe motagie ka kesh edhe në- Motagie pa qeshur, po. Në gie u pati dhimt une. Une, po, ë, ani dhe mos u gut ka dalë se une tu menu jam inspirimin dhe sa tu menu, Haxhi Basri. Kjo historia jeme nuk mujnë me shkryt gjithë qysh aty. E, biografia, do më thonë, është biografi. Po, biografia, Kjo është. Ka dalë mëre, qa po gutesh ti? A, jam ja jotja. Po kush e ka shkruar librin nëntor? Ti je të e shkrujt. Oni shaleshin e ki? Ani historinë e kujt je të e shkru? Biograf. Ha, për nëntor, ka nëntor veç, a din, sa ta kryqet libre se me shto dy dyrë komet vë. Hajde, që, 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 merr, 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 hajde. Po. Ë, ë, pastaj erdha në Prishtinë mbas një shumë kohësh. Po. Ë, bravo. Erdha në Prishtinë dhe u pranova në punë të njëni i, i Koretinit. Koretnikit. Koretinit, o Haxhi Basri, pse be po këqysh ma ndru historinë që sa herë? O, nëntor, bë. O, për nëntor, bë, se a din, më ka vloj, më ka vloj, veç alë si vjen, vjen da kiki, ta ka zoj qefin. Vjen da kiki, vjen da kiki ti mua, qyre më pak, qyre më pak, qyre më pak, qyre më pak, hajde, hajde, apo plasish, apo plasish, a, a plasish. Qa ashtu, qa ashtu. S'tash vjen shefi, ez mos më lodhni ju mua aty. Ngom, se kjo historia jam e libri jam, ky ka me dalë shitja, a morën vesh. Ani nëntor, ani. Është do këtëse kosovare, o ta o zemër, Ani nëntor, ani. mirë shumë. Se mirë shkon që e Kosovarja me këcy, e na lëshon të munjerë mu. Po, po kja së me zveti, ti vazhdo këse, vazhdo këse. Kështu kosovare. Biro, a din që Arbini që ka pos? Më ka thonë mu me ta qitë firmën ty, ha? Po, po që ato e kum furë, e kum furë, që kër, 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 edhe deq. Pshu rënë të mos, ko? Di qa? Deq, po. Interesant. Eh, që është të vesh të dish, u du më të kalzu që e ka dik, edhe më shërt, po më duket që ka ardhë rënë dikun ashtu me dik. Po, myte Basrin. Myte... Jo, veç Basrin mos e myt. Mos e myt se na vyt si punëtor krahu këtu zyrë me punu mu knaq. Na vyt Basria. E, e, Basri një bjerë, dika tjetër. Po, kosi. Myte kosin, myte kosin. Po ka bo këtaj. Mos ma mshoti mu kur, mua more vesh. Shef, ë, pse s'pe mysish vetën? Myte vetën se ashtu kështu si tu i vyt kërkujt. Mm. Ngo mu qa po thom. Rrasja plon vetës këtu. Kup. Një me, me myt vetën, se po dollë keshër me myt vetën. Je, je, biro, ty të ka ardhë rëni. Ty ka më ta nxjerr gushën këtu, më ta nxjerr luktën, kë me shti dorën mrena, prrup, me të kthy mrapsht. Se boll ke mo, ma hongre shpirtin. Qysh more mu po do më myt, a? Jo me të kre! E, Pi kallzu diçka, pi kallzu diçka du me të kallzu. Ku, ku marr shef, shako më të kallzu. Qysh, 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 dhe, dush me kqyr qëtë video gjithë qysh. Ja çfarë, ja çfarë, dush me kqyr, qyre, qyre, qyre. O bir drejt shit honk më mërë se kështu i dhomin gujt shikës, se e kum provu më pa u anku. Ja, me njeve si ka dhimë gujt hiq, veç me ty. U të O bir! O bir se shto dy durët e mia. Pa ta nxon frymën me shtë dy durët kur nuk e lo. Ku shkoj? Ku shkoj? Ku ja si aton? Ha të! Ha të që më ngrej zhak më ta qi aton. Dhe se boll ke mo. Hajde, Basri. Ndalu më i moti, ndalu se o ka vjen me vjell mo. Ndalu mo. E vërtet. Ulu, ulu pak pushu. Pauzë. Vallaj që shtu, a? Njërën pas shtin me gicë një njëri në kry. Buri plak 70 vjeç. Tha gice, gice, tash o nëntor më agji mos. Tha faleminderit për shkunim, mirë pafshim një për ashtu. U, thash nëntor e gici, e gici. Kup e gica, me të flokë shumë ngomë. Ma në pas shtin, tha, knoj që ti shurdhonit, tha, knoj. Tha, qysh më mi knu, tha, knoj. Unë e knoj, ngoj, këqyrke, në refren, duja knu, Kaldërmi to po më shkon o si sho, që ma ke shu o qurkin mbi kra, e të që shumë teksti tjetër, a mas shumë disha kom kesh, po ato së durova e bona, tha, zinin një knus, tha dhe port dhe ngoj, tha, qysh më mi port knusit, a ti shka kom ongër të i tash, thash e blen dikush e prene, ana të knusot sa i mira vetë me veti, unë e shka s'kom ongër. Po, po, e është këtë krejt që të unë ka shtin një bo veç për 50 euro. A me bo, lazëm, a i ka deti po argjon. A i ki po ata njerëz të mirë, cintin s'ta kanë, desin uni. Ha më bo. S'kom në i sanë, ma me kallzu ma më me rëndësi, që ka që? Mirë pofshim. O, o e Kosovare, o e Kosovare, so kishta Allah i leki që atë gjashta? Ma kishte ngu dorë si marimong, që shto dësh me qitë? Ti e legjike, e kom prej klasës të parë. Hajde, ku metëm? E, Të Kosovare, ai. Hajde. Hajde, po numërojmë. Numro ti. Një, dy, tre. Leo, Leo, ti, ti, ti. Leo, Leo, ti, ti, ti. One, two, three, me ta hi një shu plak që dora jote flok. Fol, shef, po, që shto loja, po, e, duhet... So qitë shë në nonës, po nuk e ferë që shto. Dhe si dritat, nuk luj mo, veç mu po vje me hongër. Edhe sa për informacion, Toli është shumë i mirë me, me mu, edhe është shumë i kujdesshëm, zërë që në famën. Ja, nuk po besoj, nuk po besoj se garant edhe moshkull me paskon, të kish trajtu njëjtë. Po, për besë. Po, për besë. Ti gjymu? Po normal. Këtë më që gjymu, e moshkull unë, e moshkull. A di shka u kam bon? Veç hajt se ta këqyri kur ka më shkuaj. Kallzojmë në po po prej. Ty po të abuzon, a? Po është familjen, a përshe që po më bën mu? Ke, a di sot, asnjë cent s'ma kalon, ta ngallë ju met. Ti ka dalë punë e madhe, pare shkon e vjen, mos u bë magar. Mos u bë magar. A di ç'më ka thënë? A di çka më ka thonë më bosot? Tha fishkllo, fishkllo kinezisht. A, a, a di ti me fishkllo kinezisht? Jo, jo, kjo si çoban. Pa ja fishkllo si kine, kinez, pa ja ta lagi nonën. Po s'kish vallai ma kiamet, se me hajt tash më nona lagt, nona lagt, veç asi lagt shti, unë s'kum pa kur, kum pa njerëz lagt, po ka ina në dhomë, nona nuj i shul, kom kryq poshtë dhe prit ke ma bëj ke. Kiamet, shumë. Po shumë mirë ta ka bo që ta ka lag nanën, se ai është bitch e meriton. Po, Mos po të vjen marre me fora e fëlliqmë, që të gujën? A din që s'ko sen ma të keq se më të lagë nona? S'ko. Qështu njerën po ta orë për shkollës fillore? Unë e mora një ftu. Po e pres. Thash o babo, babo. Thash hajt të qeli derën. Do dru bre. Ku pesha nona peke. Kacia që ty. Po geti shku mi marrë drut. Si di, tash unë edhe fazometër. Ka dojnë shi. Edhe e kopi fazometër. Po e ta u mënu me shtin. Shte kerë? Po, që ka që? Aja e lagtë. A e s'bon, veç ka kup. Veç ka kup. Ka kup. Flokë të hallo. Nona si që i breti djekt. Pasri, pse se vrove? Nonën e lagtë? Ha bre tulin e tërë. Ah, nuk u be, dashta me shkel me kadet. Dashta me shkel me kadet, po mandej mu dhim kadeti, thash, ai pllish ato plastikat e, e loqit, e di që i ka, e ka, ishan të, ishan të Po, qenit. po i ka, valla, veç që tash e thirri unë loçkën ta mi kallzi çka po fol një për ta. Thirri, thirri. Unë, Më, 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 jo, jo, ka të po. E, se s'keni me, kjo është mes neve. Ja, në s'baj gore, se s'na, po ja. E, do është e qika në, në atë revistën, një qikë që është fotografi aty. Cila qikë? Te pionieri aty, a ke lexu pionierin? A, ja, ne e kena pas dok mëngjesin 70 cent ka kushtu, pse? Ja, ja, kjo ma shumë dyqysh ma që mollin sikur një qikë që e kena pas te një sup e shkollës. Ose sup, ose ajo që ka me jo... U kjo. Oh! Në rezak! Në rezak. Në rezak. Si në rezak. O, po du me pa, hajt kallzoma. Që po, pa, kim, s'kom... S'kena tash në rezak, veç është diçka si ti. Qyre vete pas qyre, ngulla shite, u kry. Original, original si ti. Shumë e mirë, po ka kom, pra. Ha bojmë asnjëna na dytë, a shkojmë tektonik. Kum po parë shumë, mos bëj gore, disa parë ti kum po. Qyre, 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 qyre. O, pagesa qiras për një vit, a, qy, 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 qy. Ma që të në më maqina unë. Pse? Ja, ja, ani, ani. Po, po, pa, pagune, pagune. Keni po kushtet. More shkojmë, po ti s'ko ke more qaq gjytyrim, ti ko ke i mirë. Po, më vetë. Po të flis bre nonën ndriqi. E, o njerëz, a ka bre nëj aplikim për punë se meta të prit që atje? Ja bre le fote aplikimi, të në shtë se po po më zjafet, se vesh ty të pa të monge. Më shire gojën! Ta rosin gjoker hunve, pisi zonav! O, ti djallë, veç... Shire dhe ti gojën! A mund është për qetësu, veç pak. O, më shile gojën o ti, shke ka thift, mu kone mire, ishe që me pastrua tuga ti. Ja me lak, vejt, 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 vejt. Shile gojën! Më shile gojën se ju vras! Të treve! Ah! Pisa të si! Ku e lash do me stosti me nonën një qifsha. Ha? Veç kërqysh s'jam. Po një villë për shef, villë. Jo, jo, mos guxo me vill. Po të pasha zotin, a di ti që si e vlad teme be e kum pas. Ngo, ngo, villë s'tash. Jo, bre, mos vill se veç femra që ta zonë villin. Mu vetë gjiqa si kum thonë ati njeri. O, ngo, mu, villë që tash se këfillë është ma vonë, po të vonë. A di çka vill valla shirosh. Na le me, le veç pak, na që dreq. Qa dreq që keni? Vill, mos vill, vill, mos vill, vill, mos vill, po s'po du me vill, që s'po më villët. Veç pak. Thot, Po s'pas ke ungër senën, shef. Senën s'pas ke ungër. Veç vënirë, me hojshtu. Me hojshtu. ku më rëti këto? Nëntori më i ka ble, nëntori i ka ble, u të shkep atje, nera shefit, nera shefit, nera shefit, një shlepere kish ble. Kish më? Më keni trullov kejt. A veç njerë, cilo, veç njerë. E tani ti mu. Nani. Ku, ku e? Nol, nol, prit, hajt. Ja, unë s'po guxojsha, hajt ti apet. Shumë, shumë. Nona Nafije, si burrë shtetase, dorë e hekurt e presidentit Rugova. Krah i djathtë në Rambuje. Edhe njeri që i hik mësyshit. Unë djali vet një super pareli në moshën shumë rinore, me një simpati si kosovarja dhe me një shfalerkë si Dubajka. Pe shty jetën diqysh. Vërtet. Mos ma qoftë zoti m'u bo pastrus. Qëto m'doket mu ma paske qit, a? A, jo, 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 ma çfarë, ku me ditë kush e ka shkru këto. Vazhdo, vazhdo. Mirë, mirë. Suhareka ka avancu, mm -hmm. po më të avancum jemi edhe ne. U çelën shumë lokale, shumë shitore dhe shumë markete. Po na metëm me gishta në gojë. Sot e di çka është mos me pas, se vetë jom konë fukara. Por tash kam bo shumë pare. Zoti hajr e boft. Mjerë ata që s'kan. S'kan ku me ngjy bukën. Nëntor Elshani aktualisht jeton dhe vepron në Prishtinë me tona të mia. Pa, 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 që, që, që. Vetë e ki shkru, a? Pse, i kujto ky libër? A, jo, jo, veta. Jam jo. Që kjo jeta jeme komplet, në katër rreshta të shkurta. A të pëlqej? Shumë. Interesant. Shumë. A, a, a dush me punu këtu? Po. Po, a? Po. Ta këqyrim, ta këqyrim. Qëto ditë e shpalli një konkurs, të kallzoj. Libri a të pëlqej? Shumë i mirë. Faleminderit shumë. Respekt. Libër thi. A ta knoj një kongë. Po, po, shqip është. Fukara është ai njeri që s'ka nder e s'ka zemër E i pasur është ai që për të mirë ka bo emër E qëtash një Nexhat Osmani Gjerdanin e dashurisë Aman e aman Ti moj gocë e vogël mos e prish Aman e aman Ta kam falu zemrën që ta dish Xhane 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 Ti je gjysma ime e lumturisë Aman e aman. Edhe mu ndashi me ditë. Që tri herë që shtu mu, që tri herë ma qitë në mu. Vladimir, është veç pak në Që të po bje mu. Dhe si drita se që tri herë jem të hongër. O kry vazhdojmë, shkojmë, furja u dhes. S'ta më shoha. Qyre. Është në budorë si shko filloj, që është vrejtë që ka bo motrat veta. Që t'ja kam bë dorë. Po më jam shumë. Ja, me motra. Ka dorës, më që mos më mujt me hekër, e kështu ma ka thënë. Breqi e legjike, po shko të dorët, hongë breqi. Kështu e kam ka dorën, e gati po po po. Po jena grith na. Që po zot që ma ka kop dorën. Që që pasi që ma ka kop Ajo dorën. s'o therë, s'o therë, s'o. Ja që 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 po Ja, shtu ashtu, ashtu. veç pak, gjashtë gishta e kia. Po shuni mos e, asi aty xhiruar. Hajde. Mos e çoni, mos e çoni hoq. Që Ja, është duhet. veç pak. Ja, ja, hiç ka, e di, nuk ka fesh kështu se që tri herë jem të hongër. 10 dritë, 10 ditë, s'muj mo. Se be sa mirë kjo. Xhiroje për blupersa, xhiroje për blupersa, lopën, xhiroje. Qysh e prish, oh. cili... Selam. Që dora jote, flok! Au. Edhe ne për fillim se s'më ka dorë mirë, hajde, ta ka ikë. E mirë ke, e prish atë Një mirë. dojtë të ta Se shpres. u gët, harre më maj. Po ve se E i veçin çka, ti shem mirë shtu këtu. U, ke. Te floka, ku do që është? U, e u, ka bua. Live na? Raj. Raj, raj, hajde shkojmë. Ma bre. Ta din më, ta din më sa ranët më të lok nonën. E të kop nona fazometrin, e të shtin, një shteker. ajo e lartë, Klub ko. kakao. Ka ka qua po? Po më fit fati mirë. Super. A lumë be një që Hajde me qia. Që në dish, rrisë në dish. Hala, hala. O base, nali o base, unë do të më ta hi ty, jo ti veti, o base. Pa kështu, oho, a pse unë, ajt, qysh? Qa është base? Na veç pak. Kej! A di sa keq o me pas nonën e lartë? S'ka valloj, s'ka ma keq, po me po nonën mos me mujt me m'nimu. Unë që shtu njerë pa të orë për shkollë, Po. Jo, s'ka me në plak tish, s'ka, po jo. Po do se di edhe unë. Po kom shtri dhe unë. Dul jashtë ajo. Thash, o bo, bo, bo. Më Edhe- kom gesh nga një të bo. No, s'ko që na no. Na që keni dalit. Po du me knu një kongë veç për qefin. Fukara është ai njeri që s'ka shpi... E, jo, s'është është e qa. Sunal. Po me tekst e ka fol për psionale. Po, dhe, Se dhe. po ashtu. Që e këmi kjo vetës, jo me. Këtë e din. Jo, marrim koft mu, marrim koft... Ik, pash një Allah për gjatë vitë, se ti nonë. Ik! A është kështë të rame dalë, se unë e kom të të një telefon. Na, po nuk kom tek. My princess! Çka s'më ka vlet? A po, a? Po. Ani mirë shumë, se s'mo kujto teksti. Mirë, që don uh, Jokerin tem, merre. Po, pe di çka kë me thonë. Kë me thonë që atë që s'thuhet. Aj, Jeta eme u konë shumë e vështirë. Në në thije si një burr shteti. Po, shumë si gjoja, po po pare. Ë, Ama po lizën shta që mund të Ama e kesh Pa shkejt. Po më kesh i ftyrë, o bje. Valla, ishte irë me kom. po, vish jo, vish si mirë se serios, edhe... Edhe i ka stand-up. Edhe i ka stand-up. Ju ti. E ka që e ka. Hej! Episodin e ardhshëm, kjo këtë episodin është. Veç kjo. Veç, veç kjo. Veç. Na lip kejt, me kërkuj si jemi këtu. Li poqe veç atje lip. Li poqe veç këtu.